Për çfarë si ishte dakord me avokatin? Për faktin që avokati thotë që do ata po zihen për një gjë që nuk do punojë dhe ka vdekur. Ne nuk e dim akoma. Ajo e sot mja tregon që është akoma gjallë. Mikroorganizëm është, po është akoma gjallë. Nuk i diet, po un po flas për natyrën njerëzore. Njerëzit zihen dhe për një vi ujë, për një tull. Po gjallë se... kur të merret masë arrestit çe gjallë më. Po lëre më arrestin. Po është vdekja përfundimisht po ligjërisht u vulon sot ja i vdik. Jo, po nuk jo, po zbjel, nuk bjem dakord. Po arrestin, arrestin jo, ka, ata them untimen. Ka shumë ka burg. Ka. Dënim e vdekje. Po zëm gjesh burg ajo? Tani ta them untimen. Po ti se ti çfarë do të bëj? Ajo është e para e punës nuk mor vendimin që u dënuaj. Ata themun timen. Sot është thjesht një po për një politikan mbaroi po e morë e çove në arrest tani ai dakord që vetë na burgu mund të ta them mendimin. Po pse s'më lëta them mendimin? Po po ta dëgjoj. Ai jemi për fjalën e lirë. Tani un po them këtë vlla. Që kjo gjë që habiten ju ka ndodhur në të gjithë botën, në Greqi ka anomalisët trashëgohen, Papandreu trashëgohen, keni Bushet në Amerikë, keni Clintonët nga burrit e gruaja. Pra fakti i tentativës për të trashëguar pushtet brenda familjes nuk është ndonjë hata që ta habisim. Dhe për këtë arsye është e rëndësishme themun ose pse do ta pse e ul pse s'më lë pse e ul nivelin kur është strong kshu nuk ta ulësh nivelin deri këtu po ju s'më lë ta ulësh nivelin deri këtu është diskutim jo jo edhe ti si vesh thelbi kush është thelbi pse s'më lë dhe thelbi është po ndiem që nuk po flas për vdik politikë janë për sy në gar po mbysin janë për sy në gar ka nuk po lë të mbaroj fjalimin mos se do dalin e curin protestat edhe një për fjalën e lirë curi jo curi të bëj një gjë Dëshiri për mbytë fjallë e lirë. Po po e them pra posë më lini. Vdikë berishizmi. Lere dhe rritë. Nuk ka vdekur akoma. Por, nevoja për trashëgimtar ekzisto. Dhe është që do organizëm njërzor të mëtonë të mbrojt nga vdekja. Dhe një nga mënyrat biologike dhe filozofike dhe politike të një organizmi njërzor që të mbrojt nga vdekja, është lënja e pasardhësve. Kjo ndodhë dhe në biologi, ndodhë dhe në politik. Tani unë po them se ju nuk e bëni se s'keni interes. Po pasardhësi mund të ndalesh, po nuk e ndalesh pasardhësi me 5 veta atje. Po me një, po dhe me një më. Qi do, edhe me një, po qa fiton atje? Le ta tentojmë, pëse mos ta tentojmë? Po mirë më mirë e tentojmë, pra ndaj demu që nuk duhet, pra ndaj demu që nuk duhet ta zvoglosh, zvoglimi që është, dhe në të pik, do të thotë kje, do të thotë kje dashur pa dashur, avokat beqiri, ju përpiqeni, nuk po më lëtë flasë. Kje atë bombën me oksigeni, që u kam baruar, tani ka ngellu shumë pak, se ca ka rrjedhur, ca ka baruar, dhe që Saliu nuk e furnizon me atë bombën tuaj, se s'ka me qa ta furnizoj, Juve vazhdoni ta shfrytëzoni ta çoni deri në fund, ti të bani frymën gjallë atij. Po pse jo, me këto vogëlsira. Po me vogëlsira. E keni gabim. Dgjoj, vogëlsira atij. E keni gabim. Ja ta mbaroj se më duhet opinioni që do ka kam gjithse avokat, ata kanë gjithse edhe 10 minuta dhe 3 njerëz për folur. Po ata çoj gabimin deri në fund. Po çoj gabimin deri në fund. 30 gjithmonë deri në fund i çoj gabimin. 30 sekonda gabim deri në fund, s'ka problem. Prodhojnë kostum.